Po ju pyes, në kushtet aktuale ku është Kosova, sa është e mundur rikthimi në binarët e dialogimit me Serbinë? A do të mund të riktheshet në tryezat e gjata dhe të mundimshme të Bruxellit sot që flasim? A ka një kornisë përcaktuar në të drejtim? Kur mund t'jeni sërish me Vučić për ta vijuar atë rrugë të vështirë? Ne kemi shumë më shumë se dialog, ne kemi marrëveshje. Rezultati i dialogut është marrëveshja. Nuk kemi nevojë ta theksojmë procesin kur e kemi rezultatin. Pse nuk po zbatohet marrëveshja? Pse nuk po respektohet marrëveshja? Përgjigjja është në Beograd. Domethënë nuk ka problem këtu asgjë Kosova. Ne kemi avancuar shumë në dialog. Është sukses i madh edhe i Bashkimit Evropian, edhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kjo marrëveshje bazike, që e ka edhe aneksin zbatues të Ohrit si pjesë integrale. Pra, edhe rinisja e negocimit mundshëm ose rifillimi i bisedimeve është i varur dhe kushtozuar nga zbatimi i asaj marrëveshje. Shumë më shumë është marrëveshja se dialogu. Takimet nuk janë thelbi. Thelbi është marrëveshja. Vučići ka interes që të shkatrohet marrëveshja. Unë kam interes që të mbrohet marrëveshja.